puna me lodhit ka një popullsi prej rreth 13,000 banor, është një popullsi që ndryshon vazhdimisht, sepse jemi zonë afër detit dhe me një territor të madh fush, ku banor nga malësit e Veriut, Mirdita dhe malësit e Kurbinit vinë vazhdimisht. Pra, regjistri i gjenës civile ndryshon çdo ditë në komunën e Milodit. Dhe ka një territor prej rreth 138 kilometër katror, është njësia vendore më e madhe rrethit Kurbinit, është afërsisht sa madhësia si përfaqeve të tre njësive të tjera vendore. Atëherë, çfarë investimesh konkrete janë bërë në komunën e Milodit? Si në gjithë njësitë vendore të Shqipërisë, në fakt duke filluar nga viti 2005 ose 2006, më mirë me thënë, ka patur një bum investimesh në njësinë vendore të komunës Milodit. Unë jam kryetar që nga viti 2000 dhe më mirë se kushdo tjetër mund të shprehet në këtë drejtim. Për komunën e Milodit, për territorin e komunës Milodit, vepra më madhore e këtij 5-vjeçari që nga 2005 deri tani, dhe mendoj se do të jetë për shumë kohë, është autostrada Durrës Prishtinë, e cila kalon nëpër territorin e komunës tonë e prek atë në gjithë gjatësinë e saj jug lindje perëndim, si dhe punimet e tjera që kryhen për zgjerimin e autostradës ekzistuese. Pra, në komunën e Milodit veprat madhore janë dy autostradat, të cilat e përshkojnë fund e krye. Janë kryer investimet të rëndësishme në gjithë sektorët, në sektorin rrugor kryesisht, është kryer rekonstruksioni i rrugëve kryesore të qytetit Milodit, është lidhur qendra kryesore, zona kryesore e banuar me qytetin, siç është Mal Miloti. Qyteti Milodit ka një popullsi relativisht të madhe që ndryshon, janë rreth 7,000 banorë së bashku me periferin. Investime kryesore të tjera janë kryer në sektorin e arsimit, që ka qenë një sektor prioritar për komunën tonë, duke filluar që nga rekonstruksioni i shkollave kryesore si shkollës Fush Milot, i shkollave të Milotit, shkolla e Shullazit, dhe rekonstruksione të vogla, por që janë vënë në eficiencë të gjitha shkollat e komunës Milot. Investime të rëndësishme janë kryer nga qeveria shqiptare në bashkëpunim me njësinë tonë vendore dhe në sektorin e shëndetit publik, të furnizimit me ujë të banorëve. Janë kryer investime dhe në sektorin e mbrojtjes së tokës nga gërryerjet, kryesisht në zonën e fshatrave, sepse komuna jonë përbëhet nga 13 fshatra dhe shumica atyre janë fshatra malor me popullsi relativisht të vogël, por që janë problematik përsa i përket ndjekjes se investimeve kryesisht në këtë sektor, në mbrojtjen nga gërryerjet, sepse tashmë kemi shpatet të zhveshura, por kemi një bashkëpunim të mirë me qeverinë dhe me organizatat që punojnë në këtë drejtim për mbrojtjen e tokës nga gërryerjet nëpërmjet investimeve në këtë fushë, mbjelljen e fidaneve dhe ndërtimin e pritave malore, si dhe administrimin, mirë administrimin apo mbashtimin e pyjeve në përmjet këtyre projekteve. Në fushën e shëndetit publik, ose në fushën e shëndetësisë, si që themi, janë kryer investime të rëndësishme që kanë të bëjnë me rehabilitimin e qendrave shëndetësore ekzistuese. Sistemi në komunën tonë funksionon i tillë, është një poliklinik në qytetin e Milodit, dhe në pothuajse në gjithë fshatrat janë ndërtuar qendrat shëndetësore nëpërmjet bashkëpunimit me qeverinë shqiptare dhe me organizata të huaja. Mund të përmendim bashkëpunimet të frutshme me organizatën World Vision Albania dhe me një organizatë zvicerane e cila ka kontribuar ndjeshëm në këtë drejtim. Të gjithë fshatrat e komunës Milotit kanë qendra shëndetësore, funksionojnë normalisht. Si dhe mund të themi që edhe në lagjet të veçanta të qytetit Milodit është bërë e mundur ndërtimi i dy qendrave shëndetësore të vogla në funksion të banorve të kësaj zone. Janë 4 mjekë që punojnë në këtë sektor,
të cilët lëvizin dhe në përfshatra me gjithë problematikën e lëvizjes. Përsa i përket bashkëpunimit me qeverinë dhe organizatat të tjera për mbrojtjen nga gryrjet, një rëndësi të madhe për komunën tonë ka dhe mbrojtja nga gryrjet e lumit matë, është një lum shumë agresiv gjatë dimrit. I vlen të theksohet se qeveria shqiptare gjatë viteve 2006-2010 ka kryer investime të fuqishme që kalojnë vleftën e 2 milion dollarëve, që konsistojnë në mbrojtjen nga përmytje të anës perëndimore të lumit matë, e cila është drejt për drejt mbrojtje për banorët e komunës Miloti, një zonë e rrezikuar gjithmonë nga përmbytje, biles gjatë viteve 90 ka patur dhe përmbytje me dëme të mëdha materiale dhe në banesa, por mund themi që me këto investime është mbyllur një herë për gjithmonë, kapitulli i përmbytjes për zonën e Fush Milotit. Ka nevojë edhe për një vazhdim më tej të kësaj mbrojtje për të mbrojtur dhe disa toka të banorëve të Milotit që janë në territorin e shtratit Lumi, por që pjesa tjetër është mbrojtur, pjesa tjetër e fushës është mbrojtur tërësisht, gjë që ndikon dhe në mbrojtjen më tej të komunës fushkuqe dhe të komunave të tjera kufitare të ndikuara nga përmbytjet e lumit të madh. Tani, duke u nisur dhe nga kryezimi i akseve kryesore, kombëtare dhe rajonale, dhe në perspektivën e më gjerë të zhvillimit, të integrimit, komuna Milotit ka projektet e saj për të ardhmen. Projektet kryesore synojnë në përshtatjen e zhvillimeve rajonale, duke pas parasysh ato që ka thash kalimin e akseve kryesore. E rëndësishme mbetet ndërtimi një tregu rajonal, kombëtar, ndoshta dhe me gjërë, sepse dhe interesat e Kosovës dhe me gjërë janë për një treg rajonal në zonën e Milotit, mund të përshëndese dhe gatishmërinë e kryeministrit të Shqipërisë për ta, duke e quajtur Milotin si një pikë të rëndësishme për tregtimin e mallrave për Shqipërinë dhe Kosovën. Projekti i rëndësishëm për ne është rehabilitimi i ujësjellësit, i plotë i ujësjellësit të qytetit të Milotit me një vlerë goxha prej 1.7 milion dollar. Kemi hartuar projektet, në radhë të parë ne kemi hartuar librin e së bashku me punojësit e administratës komunës, kemi hartuar librin ose më thënë planin strategjik të zhvillimit komunës. Mund tjetë një rast i veçantë, sepse është hartuar me forcat tona, me mundësit, me kapacitetet e vetë administratës, me një asistencë të vogël, mund të them, të jashtme, duke pas parasysh eksperiencat e njësive të tjera vendore, po ne kemi paraqitur në letër të gjithë realitetin e sotëm dhe mundësit e zhvillimit duke pas parasysh ato që ka thash më përpara, pra integrimin edhe të komunës Milotit në zhvillimet bashkohore. Duke u nisur nga kjo, ne kemi hartuar projektet kryesore për zhvillimin e zonës. Kur them kemi hartuar projektet, do me thonë që kemi realizuar dokumentin, projektin, kemi kryer dhe pagesat për katëse për shumicën e projekteve në përmjet vendimarës së këshillit komunal, dhe projektet të rëndësishme janë këto. Projekti i ujësjellësit, si që thash, i tregut rajonal, projekti i unazës qytetit, duhet përshëndes edhe vendimin e qeverisë shqiptare për financimin e rrugës së vjetër Fushmilot-Milot, e cila në disa akse është shumë e dëmtuar, por që dhe ndërtimi i saj do të bëjë të mundur edhe një ka lidhje drejt për drejt me zhvillimin edhe të komunës Milotit dhe të gjitha njësive të tjera vendore që preken nga ky aks, që shumica janë të rrethit Kurbinit.